Mirëmëngjes, bukuroshe e fjetur! Po prisja derisa të zgjoheshe! Merr çfarë të duash, vetëm mos më lëndo. Qenkam prangosur. E përse jam prangosur? Hej, çfarë po ndodh me mua? Të lutem. Hej. Sa shakaxhi që tani po më pëlqen. Emri im është Mater. Mater? Po, si ta mater, po pa t-në. Po ti si e ke emrin? Ti s'e di emrin tim? Jo. Jo, pra, nuk e di si e ke. Mos e ke edhe ti mater? Çfarë? Dëgjo, më duhet që patjetër të shkoj në Kaliforni sa më shpejt që të jetë e mundur. Në çfarë vendi ndodhem? Në ç'vend ndodhesh? Shiko, këtu je tek burimi i radiatorit, qytetin e vogël të lezetshëm në kontenë e karburatorit. Oh, sa mirë. Nëse mendon se kaq është mirë, prit të shohësh pjesën tjetër të qytetit. E di çfarë? Do më pëlqente shumë të shihja pjesën tjetër të qytetit. Prandaj nëse do të ma hapje portën, të ma hiqje këtë çizmen, ti dhe unë do të dalim për shëtitje të shohim panoramën e qytetit. Po! Fantastike! Ata fare! Të porosita 500 herë mos i flisje të akuzuarit. Mos i flisja fare? Tani mjaft me broçkulla dhe dërgoje këtë kriminelin e rrugës në gjykatën e trafikut. Do të flasim më vonë, Mater. Më vonë, Mater. Gjykata e trafikut të burimit të radiatorit thërritet të gjykojë.